Ku do ikesh, Mark? Ku do ikesh? Ku do ikesh? Do ikesh ke lumturia ime, ke dashuria ime, ke ty s'jam më i lumtur. Ori, ti si pas e pi laçë sot ke lëti fare, po si ti le fëmit Mara? Ti ma ke nxjet, o fëmit maj ti. Po si ti le fëmit, Mara? Si do le të burr? Si do le të burr me 2 milion lekë xhep? Si do le? Hop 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 të burr. Hop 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 hop. O kasa, kjo goca jote ka luajt me. Iku prap kokën çaf shtimi një gocën ta, bat çad dush. Hajde për nëmë, hajde. Kjo është kacone e ime. O për i këtë që forë sa të marë valigjet, ti studio. O sa pukë. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Kush jeti me gëtë? Unë jam gruja arshme e Diegos, që një tatë. Po? Shit, mori Diego ty. Po, a i mësoli mu. Ka vajt marri valicet e tjera, e se i parkoj makina dhe i le ati poshtë. Pa një me sy u bon të punë, pa në familjar, pa familjen tate, ke familje tia, pa je jetime. Kam, si s'kam. Lash burri me 4 fëmi për dashurin timet madhe të Diegos. Edhe erdhët jetoj këtu me ju bashkë. Thuri, thuri di hinë në unës ti që këllon t'i ri? Burri dhe 4 fëmi. E lash për Diegon për dashurin timet e jetës time. Diego. Për të pëqavurën ti me këturi? Mos i du pëqavurët e, a i si shpirt. Për i gëtë. Pa? Po... Ti nuk do fëmijët e tuj. Po si do ta dash fëmin tim ti kur s'do fëmijët e tuj? Kur e ke pak te nën ti që braktis fëmijët e vet? Ti ke braktis fëmijët e tuj me dash fëmin time? Çunin tuaj dua. Ço, ço për jashtë. Do çunin tim ti. Ti s'do fëmijët e tuj. Ço për jashtë ni mamën e mërzit ti shok. Për jashtë shpirt to. Çunin mëramat ylli do mori. Magjistare. Për jashtë shpirt. Magjistare, magjistric, prish një lëmëtërin e një qifti, të dashuruar. Ma i zha, bujdi, dhe i kështë një për ta kam me këtë datër, shpet për e, shpet! Nga mytë e magjistare! Shpet, zha, bujdi! O, lopat shmenme. A mund të he? Shne kjo surpriz. A mund të he? Si. Para jave mle për barë rajon që majtë kodrëve dhe majtë maleve. Ta një dashi ma arë të ti? O, më kishin bërë ma gjimë, më kishin bërë ma gjimë o ato! Po, me, kishin bërë ma gjitë, të lesh burin me 2 milion e qëkosh pulatësh gjithi ju. A, të lutëm se më bërë ma gjimë, unë nuk e disha, ma hodhëm sirin suratit, syve, kësho, unë nuk doja të shkoja, po ishte ma gjia që më qoja tjekë, të lutëm më falë, lutëm. Mirë, ha, se po të falë dhe këtë herë. Po shifë, se po po e borë dhe për herën e tëtë, nuk të falë ma. E të të një. Jo, nuk e bëjmë ma, dhe sa të gjithë dëshurin ti me të jetës. Hetë, hetë, dhe i sa të kemë legët në gjithë, por, bëjnomi! Mirë më roma, emisioni Amerika, unë qënë plakaru i kjepi lafi. Desha një nërë nga ju. Qunin Diego Pilafi është mëtë në alkohol e mbira e reki që nëtë për nëtë vjen ujë. Si që ka. Pak ka për zonët dashur në ti që kishe ma histori dëshurie, histori dëshurie. Ju lotëm, am boni një njëre, ma qisë një qikë televizor kërkoj gocën e jetës vetë, atë kejhin, tjep nona gji pensionin e tre mujve të funin, atë kejhin, ata lumsh nona, ata lumsh nona, fëllin nërës, emisioni Amerika, fëllin nërës, ja, maroj dhe kjo punë. Mjerë mërëma nga Diego Pilafi. Diego Pilafi? Nusë për shpi. Ua, Diego im! Po s'ka dalë të lisa? Qa pate? Qa pate? Fitove lojen! Si fitove lojen? Po, fitove lojen. Po, fitove lojen, e?
Hajtë për 5 minut është gati darka. Ua! Pas ka dal në televizor për të kërku grua. Stashka bakadaif, tashka baklava. Hajtë të parë në qënë ti. Ua, si do të punoj në ti, vëtë në të thrashtë.